qka me ndonë se mund ndryshojnë në këtë pikë që me i bindë investitorët e mundshëm potencial që Kosova po hecë drejt një rrugës e cila po përmirëson këtë pjesë të imazhit të saj? Janë shumë çështje që në vazhdimësi ngriten edhe nga ndërmarrësit vendorë edhe nga investitorët e huaj. Unë mendoj se Kosova duhet të dëshmojë qartazi se lufton korrupsionin dhe se lufton krimin e organizuar. Dhe se askush nuk është mbi ligjin. E kemi dëgjuar këtë frazë me vitet tëra. Veprime konkrete nuk kemi parë. Veprime konkrete kemi parë javëve ose muajve të fundit, dhe këtu bëhet e qartë se veprimet konkrete mund vinë vetëm nëse ekziston një presion i jashtëm. Edhe këtu natyrisht që nuk mund ta lirojmë nga barra e përgjegjësisë dhe bashkësinë ndërkombëtare. Për shkak se për vite të tëra ajo e ka toleru, ta them but, e ka toleru ekzistencën e strukturave, jo institucionale, cilat në fakt përmes ndërmarrësisë politike e kanë shfrytzuar institucionet e vendit për përfitime personale ose grupore. Dhe në momentin kur Kosova fillon të i adresoj këto çështje, do thotë që ta luftoj krimin e organizuar dhe korrupsion brenda për brenda institucionit me gjitha mjetet, atëherë ne krijojmë një bazë për cilës mund të levizim edhe mund të themi edhe investitorëve të huaj, edhe botës që jemi duke bërë hapa konkret dhe që jemi duke ecur përpara dhe jemi duke krijuar kushtet para farisën. Nëse vazhdojmë me këto praktika, është iluzore që do të kemi investime të huaja. Pjesa e investimeve që vjen edhe që do të vazhdojë dhe të vijë edhe në të ardhmen, janë kryesisht investime të cilat mobilizohen nga diaspora. Ne kemi edhe përvoja tona, ne kemi realizuar për mbi 30 projekte investive në Kosovë gjatë 10 viteve të fundit, dhe pjesa dërmuese e këtyre projekteve kanë bënë me diasporën. Ose ka qenë një pjesëtar i diasporës i punësuar në kompaninë që e ka marrë vendimin me investu në Kosovë, ose pjesëtar i diasporës është vetë afaristi i cili e ka sjellë një pjesë të biznesit vetë në Kosovë. Do thotë, ne jemi të limituar në kontributin e diasporës tonë.